Zhvillimet e fundit të një ditë më parë në një nga kompanitë private që operojnë në Durrës kanë nxitur reagimin e dhomës së tregtisë dhe industrisë në qytetin bregdetar. Me anën e një njoftimi për shtyp, ky institucion shpreh shqetësimin në lidhje me klimën e krijuar. Sot biznesi në Durrës, por edhe më gjërë, ndihet i kërcënuar nga presioni që mund të ushtrojë shteti dhe institucionet e tij ndaj subjekteve private, shkruhet në deklaratë. Duke cilësuar të komanduar kontrollin e BEF të 15 tatimorve në një nga subjektet private që operon në lagje nr. 14, dhoma e tregtisë dhe industrisë Durrës vlerëson se ky akt ndikon drejt për së drejti në klimën e të bërit biznes dhe ushtrimin e sipërmarrjes së lirë, duke nënvizuar se reagimet të tilla të instancave shtetërore i përngjan një presioni publik dhe politik që kërcënon biznesin e ndershëm për të ushtruar veprimtarinë e tij. Po kështu, dhoma e tregtisë dhe industrisë Durrës i bën apel drejtorisë së përgjithshme të tatimeve të heq dorë nga kontrollet e orkestruara dhe të zbatojë ligjin dhe dispozitat ligjore me përpikmëri e pandikuar nga askush.